Tani çfarë kërkon më shumë se kaq? Qeshë. Tani? Se qeshë. Nuk ish marrë malli të qikoja. Të kthehemi pas në kohë kur ishin një prej qifteve më të njohura të showbizit shqiptar. Bëhet fjalë për Alvisën dhe Bashkimin. Që të dy në zumi pati intervistuar kur ishin teje të lumtur. U takua në një program njohjesh mes qiftëve për t'i thënë po njëri tjetrit fiks para miliona shqiptarëve. Po, doja i dhash pak kohë, besoj se i kam mjaftuar, kështu që është momenti t'ja bëjmë bam. T'ja bëjmë bam. Jani atëherë në qendër të studios. Se Bashkimi është një njeri që më falë qetësi, plus edhe të dy bashkë kishim shumë nevojë për qetësi. Por çka ndodhi në realitet me ndarjen e bujshme të dy personazheve? Njëra nga Shqipëria e tjetri nga Mitrovica, por që jeton dhe vepron në Amerikë. Kemi një fillim më të mbarë se që kishim atëherë. Kishte fillu shumë. Lidhja tyre u komentua te mase derisa në një moment ata hoqën njëri tjetri nga Instagrami e gjithashtu kam shirë fotografitë e përbashkëta. Kjo ishte shenja parë dhe fundi që ata vetë se i kanë ndarë rrugët. Dhe e dyta ta cek, sepse dashuria është një fjalë shumë e madhe, kemi pas ndjesi për njëri tjetrin ose të paktën nuk flas për veten time, nuk ka qenë ajo dashuria aq e madhe, kurse për pjesën e arsyes se kam thënë xhelozia, kam qenë e ftuar në një emision dhe ka qenë thjesht lojë, duke qenë se duhet merrnim ato pikët, unë kam dhënë një arsye, por normalisht unë nuk është se jam shumë xheloze në maksimum. Alvisa vazhdoi karrierën duke hapur një biznes në Shqipëri. Teksa Bashkimi iki për në Amerikë nuk ishte aktiv në rrjetet sociale, duke anuluar të gjitha intervistat. Gjatë kësaj kohe për Alvisën shkruheshin lloj-lloj lajmesh e shumica të pavërteta. Derisa në këto moment kur të gjithu habitëm, kur ajo sapo e konfirmoi një javë më parë që është e lidhur, e madje duke i shumë e lumtur në krahët e të dashurit të ri. Kurse në jetën e Saitit nuk ka lëvizje të armikut, paktën po bazohemi në postime në Instagram. Feedi Bashkimit është i mbushur vetëm me fotografi të tij, e madje postimi i fundit daton qysh më 2 gusht. Përndryshe emri të dyve ka qenë i lakuar se mund të bëshin pjesë Big Brother VIP, por deri tani kjo gjë nuk ndodhe.